Akt. Sepse ne dim që është në Prizren, sepse që nga e hanja... A u qela su qel, qa u bo? Që nga e hanja kemi përmendu, kemi të regu që ka mu bo hapja. Në vazhdem, pjarëm linjën kështu Vlerës edhe të ndëgjojmë se qka po bohet. Hello, Vlera! Përshëndetje Eli, përshëndetje Shëndret, nëse është aty, se nuk jam të mujt me ju po në emision në studio. Mirë po, unë gjendëm në Prizren në Jusk, edhe me të ndrejtëm për një nasin shpet, të e ditë që Juskun e kemi edhe në studio, ku ne jemi në objektin Kanal 10. E këtëherë po bët një rihapje e Juskut në Prizren, me një koncept shumë unik, ku pram vetës e kam edhe Vigan Saliu, drejtorin ekzekutiv të Juskut në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni. Përshëndetje, Vikan. Përshëndetje, mirë më gjesi. Apo na tregon pse kjo rihapje në Prizren? Kjo ndodhë si rihapje për hirë se ne jemi riloku, kemi qenë pak matutje rrugës, brendat njëtit projekt, që quëtë Premium Park, si do qofë për shkak në ndërtimit të lartë që ka më ndodhë në këtë zonë, kemi bu një zhvendosje, me qastë Premium Park ose ka bashi holding grupe cili u dheqë këtë teritor, ata e kam bo gati këtë lokal për neve, me një të shkëllqyshme, shumë të shpejt, edhe kjo është arsyeja pse ndodhi. Përveç oferta fantastike që i bën Jusko gjithmonë, po shihet edhe një koncept pak më ndryshe, më unik. Sa ka më lehtësu kjo edhe eksperiencën e konsumatorëve? Kjo faktikisht që po shihni tash këtu, kjo është koncepti absolutisht më i ri i Juskut në mbar botën. Edhe për hir të rilokimi e kemi pasur arsyeshme si me shfrytzu këtë rast për me bu upgrade dyqanin tonë edhe për me dhonë përbujën më të mirë të mundshme të blerjes. Kjo e mundson një liri shumë më të madhe të blerjes, mënyra e kombinimit të artikujve, që e bën shumë më të qasshme, më të lehtë për konsumatorin, që me një farë mënyrë me zhvillu blerjen vetë pa pasur nevojë për ndonjë asistencë shumë të madhe prej punonjësve. Qëfar më ndërni për lokacione tjera? A këmë e qenë Jusko më afer konsumatorve? Se e dim që ndoshta pak do të me utu me ardiri tek dyqanët, a këmë e pas lokacione treja me Jusko në sa më afer? Moto Jusko të është sa më pranë konsumatorit. Edhe natyrisht se ne kemi konsiderujmë hapje treja, më saktësisht 27 qëshorë kemi një hapje treja në Prishtinë. Nuk kom ujtë me bu publike dhe resot, sepse marveshja o arritë para 2 ditë në fakt. Edhe ajo është hapi radhës, po nga dyqan ne bujmë 21 dyqanin të në rajon, kështu që nga dhe jemi kogja ofër konsumatorve, po normal që këj trend nuk komunal për hirë se Mitrovica është e radhës në pramverë ditit ardhëshëm, kështu që po shkojmë sa më ofër e sa më ofër konsumatorve, për asë naturisht sa dhe lejon se si shqiet duen hapsira kogja të mëja për mu hapi një dyqan i Juskut dhe duke mu gjithë një lokacion i mirë me hapsirë të mëja. Kjo është pak e vështirë, si do qoftë ne punojmë intenzivisht për me realizu këtë punë. So, aprit një pikrisht kjo pik, me qenë target i konsumatorve, pikrisht në Prizren. Na këtu e kemi një bazë shumë të fort konsumatorve që e kemi zhvillu me vite tona, për hirë se ne në Prizren jemi që prej viti 2013, do më thonë 11 vjetë si vjetë. Edhe pse këtu jemi hapim sot, kemi qenë që 5 vjetë në lokacionin e vjetër brenda Premium Parkit, para kësoj kohë kemi qenë një lokacion pak më tutje, edhe po shkojmë të u zhvendosë mire ma mirë, që mi rrasë sa ma të manë konsumatorve. Që që konsumatorët bazën e kemi shumë të madhe, gjithë rajonit Prizrenit, jo vetën Prizrenit, shqytëzoj rastin mi uru mirë mëngjesin, edhe sidomos shikrys të kanal dhe të rajonit Prizrenit, me orë sa ma shpejt tu, kemi oferta fantastike, edhe vish me pakit për këtë ditë. Jemi të ofertat, apo më tregën dështëta këto dite para, këmë pas diçka si rihapje, dhe pse nuk është hapja, ta më e nashto, mirë po? Është rihapje, na i thujmë, na gjdo hapje dhe rihapje, i thujmë na brenda stafit tonë, e qujmë dasëm. Se mundësia ma mirë më promovu është dasma. Edhe na intenzivisht punojmë, mi kryu ofertat sa më të mira për konsumator, po jo vetëm nësaj të ofertave, po mundohemi që me posë sa më shumë stok, që kur vinë konsumatorët me posë, mos më shgënyu edhe natyrisht me kryu një biznis. Pa tjetër, Vigan, faleminderit shumë. Na shikuesit e Kanal 10 po lojmë edhe pak me pamje mbrenda edhe jashtë dyqanit, edhe shumë suksese juve. Faleminderit për juve që keni pasur kohë me na vizitu, edhe i përshëndes të gjithë. Merci. Faleminderit.
Wow, paska super zbritje. Super zbritje. Ishim, jemi në Prizren Live, drejt për drejt, tani ishim me Vlerën. E tash jemi në Prishtinë.